se jo edhe për ta bërë shqiponën të një para sërbëve në Gelsen Kirsen, ne reprezentojnë shtetin tonë, ka të rrishë një kokus të nëndonjë. Serbia humbi dje kundër Anglisë në Euro 2024. Në Gelsenkirchen, serbët nuk i kanë dalur korret raciste, Kosova është serbi, teksa në stadium ka qenë edhe gazetari Klan Kosova, Arlind Sadiku. Ai nuk ka ngurruar dhe i ka përshëndetur serbët me shqiponjën, duke thënë se Kosova është zemra e Shqipërisë. Pas kësaj, shihen edhe sende të hedhura ndaj tij. Kujtojmë se para duelit me Serbisë dhe Anglisë, ka pasur përleshje, të plagosur dhe të arrestuar. Serbët nuk kanë ngurruar as të djegin flamurin shqiptar dhe atë anglez.